Sot përkujtohet 6 vjetori i shenjtërimit të humanistes së shquar Nën Tereza. Sheshi që mban të njëjtin emër ishte pasuruar këtë të hënë me banderola të figurës emblematike të Shën Terezës, ku në secilën prej tyre ishin të mbivendosura thënje të saj. Në memorialin Nën Tereza u vendosën kurora me lule duke kujtuar veprat e saj të bamirësisë dhe duke u lutur për vijimin e gjurmëve të saj. Bëjmë gjithë me pak si Nën Tereza, me gjërat vogla të mira për ditë, paqe dhe dashuri. Ndër shumë i madh që kemi Nën Terezën. Edhe është dhe një ditë refleksimi për të treguar që shqiptarët i kanë dhënë botës dritë, i kanë dhënë botës mesazhin e paqes dhe besoj që është një trashëgimi që do të duhet ta ruajmë të gjithë ne. Ashtu sikurse e respektojmë dhe e nderojmë në këtë ditë, duhet që në punët tona ditë për ditë të jemi dhe ta kemi parasysh. Bashkia e Tiranës dhe Arkidioqeza Metropolitane Tiran-Durrës nënshkruan një marrëveshje për një tjetër memorial. Ardhur koha që ne të celebrojmë këtë marrëdhënie dhe këtë raport special me këtë njerëz të rrallë, edhe unë nuk besoj që një kontekst më i mirë, ashtu si Perëndia na i solli gjërat mbar, për të filluar sot rrugtimin drejt ndërtimit të shenjtorës Nën Terezës mbi kodrat e liçenit artificial në zonën e njohur si Lapidari një ish repart ushtarak i braktisur, është vërtet një bekim i madh. Edhe qytetarët e kujtojnë me emocion misionare në shquar. Ditë madhështore. Kështu që në këtë ditë shenjtërimit të saj, do doja si kur gjithë shqiptarët ishin sa do pak në hapat e saj, bota do ishte më e mirë dhe shumë e bukur.